Jacqueline Lekatari kërkon të ndaj çiftin Luiz Chiara. Ajo i bën thirrje Chiara Titos që ka ardhur koha të luaj vetëm pa mbështetjen e Luizit sepse ai e do atë jashtë. Chiara dhe nuk është as pak e hishme për një burr që e do, sepse ai nuk mund të dominojë në çdo gjë ty. Ka qenë disa nga fjalët që Chiara Titos i kanë shkuar në vesh nga opinionistja Jacqueline Lekatari, ku edhe një herë tjetër ka treguar mendimin e saj as pak të mirë për sa i përket çiftit. Luizi dhe Chiara vazhdojnë të mbetet ende të pathyeshëm dhe pse ka shumë personazhe që nuk i duan ato të luajnë bashkë.